Qeverisë së Macedonisë së Veriut pritet i bashkohet edhe partia shqiptare në opozit alianca për shqiptarët. Kryetani kësaj partia, Arben Taravari, nuk e përja shtonë mundësine përfshires në qeveri, por thotë se nga kryeministri Kovacevski ende nuk kanë pranuar ofertë për pozitën në qeveri. Nga nga tjetër, Kryeministri Macedonas Kovacevski tha se aleansa për Shqiptarët mund të bëhet pjesë e qeveris nëse bisedimet me këtë parti vazhdojnë në frimën pozitive. Koalicioni i një qeveritar është i hapur për të gjitha partitë politike të cilat e ndajnë atë vizion. Nga Alianca për shqiptarët kemi kërkuar mbështetje dhe për të gjitha ato ligje dhe reforma të cilat kanë të bëjnë me sundimin e së drejtës dhe me politikat e integrimit evropian. Kovacevski tha se me partinë e udhëhequr nga Arben Taravari ende nuk është biseduar për ndarjen e resorve. Nesme rëzgovarale Me aleancën për shqiptarët nuk keme biseduar konkretisht për ndarin e resorve, në qovë se bim dhe akort në biparime themelore, mund të ndosë gjerimi shumicës qeveritare. Me përfshirën e aleancës për shqiptarët në qeveri, Kovacevski synon të arist numrin e nevojshëm të deputetve për të bërë ndryshimet kushtetuese. RTK mëson se aleancës për shqiptarët për të bërë pjesë e qeveris janë ofruar tre ministri, po ajtë zëvens ministra dhe disa drejtori.